U tha se emri saj vërtet është Behigje. Beatrix Ramosa i bën një reagim në rrjetet sociale. Beatrix Ramosa e ka qenë një nga artistet më të komentuara gjatë qëndrimit në shtëpinë e Big Brother, e po ashtu pas daljes, derisa brenda në Big Brother VIP u përfol për çdo detaj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pati disa polemika dhe rreth emrit të saj të vërtet. Në rrjete sociale qarkulluan zëra se emri i vërtet i këngëtares është Behigje, për të cilën reagoi dhe nëna e artistes Antigona Ramosaj. Megjithatë, 27 vjeçaria ka bërë një reagim rreth kësaj për herë të parë në Twitter. Ajo ka ironizuar me emrin Behigje, e po ashtu dhe për emrat e tjerë që i kanë vënë këto kon. Behigje, Tigje, më jepni edhe disa, u shprej ajo bashkëngjitur me disa emoji. Me të qeshura, ajo ndërko ka nisur punën për prurje të reja muzikore dhe pritet i lançojë në ditët në vijim. Thank you.